Hi loves, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Dario, për të gjithë ju që nuk më njini, dhe sot do të bëj një vlog shumë interesant. Për ju që nuk e dini, unë jam në Zvicër, tek familja, dhe kam ardhur për të ndërtuar një muaj me pushime dhe do kthehem përsëri në Tiranë. Video sotme do jetë një vlog se çfarë do haj, çfarë do konsumoj brenda një dite, pra gjërat që do konsumoj sot mëngjesin drekën darkën dhe gjërat të tjera, çfarë haj unë zakonisht çdo ditë. Kështu që shihemi. Ky është mëngjesi, toast me pak salmon, Philadelphia dhe pak sallat. Unë sa po jam zgjuar, edhe kja, këtu është Philadelphia. Tosta, dihet buka për toast. Terem, terem, terem. Më vonë do ju të rëgjët që farë do hajë tjetër. Mas buke është kafja, e bradet. Si që bëjë gjithë më gjithë mëngjes. Hajde më sësh në i kafe këshu. Makjato se si që pimë Shqipëri, po kafe është trydhme. E më bëfë shmi. Pas e dujë të rëgoj gjerë dhe tjera që të hajmë, që të bëjmë. Laki është shtrirë në diell. Tani këtej ka dalë dielli, shushyrë në fund. Është një 20 gradë. Po 20 gradë tu është akoma freskë. E ku është dhe Elma, është veshur, si sa bukur është veshur Elma. Pusi pak. Mua. Edhe tani do dalim. Tani do dalim në liçe. Tani këtu jemi ke një liçen, si që është këtë liçen? Pepikonse. Edhe ka shumë njerë, kështu që do filmoj disa gjëra të vogla edhe do e të regoj që së të gjohë mirë. Qa po a Elma? Kasat? Adi këtu? Të regoj e pak njerëzve? Ua, sa e mirë, me qa shi është? Me limon e ke? Nërsa unë ka marrë këtë. Akullore, me qokolat. E tani jemi ullur këtu për të hëngër. Shpresoj që zërim të gjohet nga këtë zhurmat. Miki, unë do shkoj në Italia, të mene po e mora dhe përkëmë. Më zhvit, ja. Dalim një qik edhe. Dalim një qik edhe në se plasa. Cheers. Cheers. Thank you.
תני דוהיית סברוניצה ובדס פרברוניצה זה נשיפרי נוקה janë të ngrira zakonisht dhe I don't like it. Këtu janë të fresta dhe janë shumë lirë, kështu që shkoja për ca boronica. Ja mirë. U vdes. Janë shumë mirë. Tani do hajt disa snack. Këto janë kikirika të mbushur me wasabi. Këto janë dashuri nga 1 franka. Imagino kur të kthehem në Shqipëri do marr një 2-3 pako t'i kem, se janë shumë të mira, janë super djegëse. Për juve që nuk janë gjërat pikante, nuk jam sigurisht se janë shumë djegëse. Shumë për shumë fare, edhe unë kam shumë qef. Edhe këtu kam hapur një birë Corona. Se unë birë nuk është se e kam qef, por Coronën dhe Paulaner e pi shumë me kikirika me gjëra. Dhe këtu kam përsëri kikirika të mbushur, por me spesë djegës. Të janë me spesë djegës, por nuk është to nuk digin fare në krahasim me ato me wasabi. Kështu që bëjmë pak zhurëm këto. Janë jeshile këto me wasabi. Njën shumë tjekësa. Po të hani një dhitë top njën shumë, po duhet dali lot nga sytë. Tani do përvej këto me spesë tjekës. Dhe të janë shumë mirë, këta janë me spesë dikës, po kanë edhe pak si shie barbecue nga salca, dhe është si punë miksi. Kam haruar fare që lëkura ime sot duket shumë flawless. Në përgjithësi çdo ditë e kam lëkurën kështu, po nuk e di pse kam dalë këtu përpara diellit. Tani këtu është ora 8:30 në Zvicër dhe këtu erësohet në orën 10 të natës dhe zbardhet që në orën 4 të mëngjesit. Kupton se sa vonë erësohet dhe sa shpejt zbardhet. Kështu që këtu është ora 8:30 dhe akoma ka diell. Edhe unë po shijoj pamjen. Cheers. Merrni dhe ju nga një birë me patatina, Corona, se Corona është shumë e mirë. Birë, do të thonë. Hajtë kësuar. Yes. Lathki, po luan. Hello, tani është koha për akullore, si që ju thash. I kam bërë gati këtu. Kjo është me vanilje. Birë të këthe nga kjo anë. Është me vanilje. Dhe tjetra është sorbeto me pjeshk. Kjo është një dashuri. Ta ma shi e pjeshke me copa pjeshke dhe është pak majoshe, pak e thartë. Vdes dhe me thënë. Dhe e përgatis akullore dhe dhe ja u të regoj. Kjo është akullore që përgatita me vanilje dhe sorbeto me pjeshk. Kam vendosur disa copa boronice, rush, edhe këto janë raspberry në anglisht. Në Shqip i thojnë mjedër. Nuk janë manafera të kuqe, se disa njerëz i ngatrojnë shumë shpesh me manafera të kuqe, por nuk janë manafera. Janë, më thënë, këto rriten në disa vënde si Zvicra, Serbia, Danimarka, etj. Në Shqipëri nuk rriten. Kështu që, se falja shumë, kjo është. Këtë gjën e mirë dhe hajun me fruta dhe me akullore të shishme. Bëftë mirë. O zotë, sari që bëjë,
do të thot që po e shijoj ushimin. Kjo sorbeto me pjeshkë është dashuri dhe them 100 herë. Këta e ngjyra që unë haj zakonisht, dhe unë haj shumë, edhe në Shqipëri nuk haj këto gjëra, por disa prej tyre që mund t'i gjenë kollaj, se në Shqipëri nuk ka kaq ushqime të mira sa ka këtu. Këtu shkon në supermarket dhe ke 10 lloje supermarket, e ke supermarketin sa është gjithë tegu tek ne, domethënë futesh në supermarket dhe humbet, nuk di çfarë të marrësh, ke 100 lloje sallamrash, 100 lloje keku, patatinash dhe janë shumë lirë ushqimet. Aty ku din me zgjedh gjen edhe ushqime dhe gjëra me oferta, në këtu knaqesh. Të hajtë të gjënë nuk, shpesh se do më shkri. Ju pull, mua. Tani t'i fusim ca aribo. Jem shumë me shi e frutash. Nuk janë ta mamë si haribo, janë të buta. Si punë qesheri, nuk ditë të shpigoj. Kjo është me shi e kiwi. Dhe hajt gjitha këto përsa. Edhe tre cop kam. Tu kam Coca-Cola. Dashuria ime. Dhe tu kam disa snacks tjera. E në kështu si qibuka, si pun buke, nuk e të shpikoj. Qibuka të mdhenj me djath, kështka dha. Këta janë dashurje. Më dhëm, janë drejt mbarimit, se i ka më ngërë që shparë. Harova që t'i tërgoja. Do kujton njërëzit pëse që në darë e ha ka qumë ose do shta e ka bërë vetëm për videon. Haj më shumë, ma të disa rase kam haruar t'i gjiroj. Thumë rrje rri dhe haj në një gjithë vogër. Një gjithë vogër në thonjë dhe se haj shumë. Haj 5 vakte, nëse rrisë gjuar dhe rrë në mëgjes shumë bëlla për vënë. Haj 5-6 vakte. Edhe masja për ha bukë. Një ku është. Lekki. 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 Edhe Lekki edhe përfundoj bukën, ushqimin e ti dhe me thënë, i ka konserva. Ja, blim konserva të shu. Të shtrejnë të amandja, se është matë që ka porë, nuk ka nga këto konservat e lira, i do me mëlqishëm bëllë, apo me mishtë për të gjedhur, me... Më dhënë, ushimi matës, kur ja punë, ka një shije. Ushimi matës, kur ja punë, kur e hapë, dhënë pakon, konservën, ka një loj arome, jo si ato konservat tipike të matës që mba nera konservë të shpifur. Më dhënë, vjen të hash, ashtë të mira dhe të shtreta, i ka ushimi të matës, ja. Nisa, t'i fusim dhe këtë gotën e kollës për shplarje. Dashuri. I ka të ashtë të pëj një cigara. Se cigara janë basë diçka e është. Dashuri. Ky pra ishte edhe vlogu për sot. Qëfar nga unë për një dit. Shpresoj që kjo video të këtë pëlqyer. Unë jam gopë për tani jam fryrë. Do i ki të laj dhëmbët. Kam vendosur skincare-in që të gjithë. Dhe dhe afus gjumit, mos arroni që të bëni subscribe në kanalin tim, like dhe dëshimi në video dhe tjerë të radhës, shumë të bukra, ju puthë fort, mua, dhe ju dua shumë, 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 mua, mua, mua.